Nacional po i qesim pako... Bugjeti për vitin 2023 kaloi në seancën e parafundit në Kuvendin e Kosovës. Bashk me to votua dhe një amandament i propozuar nga Lidhja Demokratike e Kosovës. Në të parashije që bugjeti grumbulluar nga të hyrat vetanake të komunave i cili do të teproj, të mos alokoj në bugjetin e shtetit, por të mbetej në nivel komunal. Ani se kjo propozua nga partia që është edhe vet Jetona Bazaj, drejtori financave në komunën e Pejas. Ky po thot që bashk partia këtë ti i mashtruan deputetet që e votuan këtë amandament. Po tentuat të jeshtë vorazi që komunave të merën të hyrat vetanakit pashmenzora nga vitit para prake. Kurse tash tek deneni për kasë, respektivisht paragrafi 6, është hequr pjesa në forza për them të vitit para prake, kam betë vetën vitit 2020. Kështu shijet edhe në dokumentin i cili tash më ka dal në gazetën zyrtare, por si pas Bazajt, kjo e vështirëson edhe më shumë situatën, pasi mund të prodhohet një krizë e re në vend. Ky rast të shkon kushtetuese sepse është në kundërshtim me kodin evropian, është në kundërshtim me ligjin e menaxhimit financave për shtetin lokal, me momentin që ligji shkon kushtetuese, Kosova do mbet pa buxhet. Kështu si pas amandamentit të ri, vetëm të hyrat e vitit 2022 do t'i kthehen komunave, kurse ato paraprake do të shkojnë në buxhetin e shtetit.